في المؤمنين الصادقين رجال بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله E mabat, shqyqu e së të ndërruar. Falemdrejmë Allahun Az-Zawajjel i cili në mundsoj që sërjesht të takohemi në këtë qaste më të mira që të ndëgjojmë fjall të Allahut Az-Zawajjel dhe fjall të të dërguarit të ti. Duk e lutë Allahun Subhane o Ta'ala që Allahut në mëson dinin e ti. Në i hatron atë të cilën e kemi harruë dhe që ari kujtojmë vetës tonë ditën e takimit me Allahun Subhanu wa Ta'ala. Pra sërishë do të këthehemi në ditën e rinjalljes, ditën kur disa njërës do të jenë të gjitur në gjersa, ditën kur djeli do të zbret mbi kokat e njërzve, ditën kur disa njerëz do të qëndrojnë në këmb, të uritur, të etur 50000 vite. Vallë cila është rruga e shpëtimit në ditën e gjykimit. Rruga e shpëtimit dhe përgazimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të shumta. Pra të njëftohemi me një strehim nga strehimoret e Allahu të zëvëgjel që Allahu veçanarisht i kryoj parti vla i dashur dhe motër e ndërshme. Këta janë disa strehime, këta janë disa strehimore në ditën e gjikimit, ku Allahu azë zëvëgjel do t'i vendosë, disa lloje të njerëzve disa krijesave krijesa të Allahut azza wa kush janë këta njerëz cilët janë këto lloje të njerëzve që të jemi prej atyre Pra do jetoj me me emrin Allahu ta zogjel në këtë emision me llojin e parë. Me llojin e parë të njerëzve që do të sëbanim pjesë në këtë strehimore. Do të jenë të, strehu, të strehuar, do të jenë të vendosën në njën e arshit Allahu të zë o gjellë në atë ditë kur nuk do të këtë hije, pos pos hijes së arshit Allahu të subhanu të hala. Nuk ka strehim, nuk ka hije, për posë Hiës që Allahu wa Jell e ka kriju dhe e ka mundësu robëve të daluar të ti, valë kush janë këta njerës që dhe të strehohen në nëhien e arshit Allahu të Az-Zawajjel në ditën e gjikimit, japra që ka në rajmëron pëngameri sallallahu alaihi sallem. Thot pëngameri sallallahu alaihi sallem shtatë lojtë e njerëzë, Allahu Azza wa Jell do t'i strehon, do t'i vendos në nëhijen e ti, në ditën e gjikimit kur nuk do t'ket hije për posë hije së ti. I pari prej atyreve më meritori, që meriton të strehot në nëhijen e arshit Allahu Azza wa Jell, është u dheheci i drejtë. Pra islami, e don të drejtën. Islami i përkran të drejtit dhe islami gjindet në atë vend ku gjindet drejtësia. Më meritori, që meriton të strehot në njën e arshit Allah u tazë o në ditën e gjikimit, është imami u dhejtësi i drejtë. Ashtu si që thot Ibn-i Qajmi, Rahimhe Allah. Ibn-i kur fletë për këtë matik, thot, pasi që njerëzit jetuan dhe ustrehuan, në nëhijën e drejtësi së ati, pra dhe kënë është më meritori të strehohet në nëhijën e arshit Allahut Az-Zogjel. Ashtu si që qeveritari, poshtatari, o dhe hejtësi, i strehoj njërzit, nën strehen e drejtësisë së ti, e meritoj shpërblimin të Allahu Azza o Gjell, që të strehojt në ditën e të merit, ditën e gjikimit, të strehojt dhe ajinën hien arshit Allahu Azza o Gjell. Nga se njërës janë të ndikuar në bazë të janë të ndikuar nga qeverisja e udhëhecit apo prisit të tyre. Asun shqit nga rëfet, se në kohën e haqajjib një Jusuf e thakafiut, njerës u takoshin njeri me qetrin dhe pyqin, ku shumë sot, ku shumë burgos sot, ku shumë plagos sot, nga se prisit tire ishte njeri pa drejtë ndërsa në kohën e Nureddin Mahmudit një pris prej prisëve të muslimanëve të drejtë njerëzit jetonin në rahati derisa na i përshkuan ditët e tij një poet dhe thot sultanuna zahidun wan nasu qad zahidu pra prisi in është njeri asket dhe ne, dhe njerëzit janë bën të tillë lehu fa lehu fa ala al khayrat ayamuhu mithlu shahri as-sawmi tahiratun pra ditet e tij i përngjajn ditës e saxhërimit min maasi wa fiha al ju wa al pra ditet e Nureddin Mahmudit i përngjajshin ditën e saxhërimit sikur që njerëzit agjerojnë prej ushtimit dhe pirjes, kone ti u agjeronte, apo u bënte agjerimi nga mëkatët dhe gjunatët. Ditët e ti ishin ditët e pastra. Ditët e ti ishin ditët e qmueshme. Pra prisi u dhejt si drejt, është më meritori të strehot në njën e arshit Allah të, të zogjel. Pra ilun prisi të drejt, ku është tuk e fjetë në shtratin e ti, e se vapat dhe të mirët i vinë në vendin e ti, nga se ajë është shkak që njërzit, njërzve lecon të mirën dhe të drejten. Transmeton Abdullah ibn Bni Omeri, radiallahu anhuma, që për Omeri, salallahu alisallem, fletë për prisat e drejtë dhe thotë, inël më kësitin e inda Allahi, ala mena birimin nurë jo vetëm të strehuar në hijen e Arshit Allahut, por prisat e drejtë do të jenë të vendosur në koltuket nga drita në anën e gjithë të Allahu të zogjel. Nga se ata banë në drejtësi, nda jatinve që i kishin në kujdes. Gjithashtë në thotë për nga meri sallallahu alisallem, më të dashurit e Allahu Azza wa Jell dhe më far Allahu të Azza wa Jell në ditën e gjikimit do të jetë u dheheci i drejt dhe njerëzit më të urejtur dhe më largë Allahu të Azza wa Jell në ditën e gjikimit do të jenë prisat u dhehecat e pa drejt Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon me një hadith dhe thotë, Banorët e gjenneti që janë tra loj. I pari loj, është u dhejtë si drejtë. Pra u dhejtë si drejtë, është i pari loj që meriton gjenneti në Allahu të sotjel. Dhejri sa thot për nga meri sallallahu alisillem, gjdo u në ditën e gjikimit do të sjellët para Allahut i prangosur ku prangat e tij, duart e tij janë të lidhur në qafën e tij. Ke udhëhec s'jellët para Allahu Azza wa Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk mund të askush të që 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 zgjidh dorët e ti, as të aliron nga prangët e ti për posë drejtësia e ti. E nëse, në jetën e ti, në udhejtësin e ti, nuk ka bën drejtësi. Do të pa drejtësia e ti do të shkatron atën dhe do të bën banor të zjarit. Meritat e udhejcit të drejt janë në të shumë të. Deri sa pejë Ameri sallallahu alesillem në tregon me një hadith bivlerën e udhejqjes apo qeverisjes së drejtë. Pra ju të drejtë, ju që përpiqeni në qeverisjen tuaj të bëni drejtësi. Përgëzohuni me këta mish dhe të madhaj nga pejgamberi juaj, nga i dërguari i Allahut, nga Allahu Azza wa Jell dhe mos u brengosni asnjëherë nga se ngadhnimi as me të drejtit. Allahu Azza wa Jell e ka veçuar udhëhecin e drejtë me disa veçuri. Njëra nga veçurit le të ndëgjojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i cili thotë: Tre njerëzve, tre lloj të njerëzve, luçet e tyre nuk i kthehen prapa. Pra luçja e tij është e pranuar te Allahu azza wa Doja kërkesa e tij. Ëndra e tij do të realizohet. Luçja e ajte për derisa qeveris me drejtësi është e pranuar të Allahu Azza wa Thot për nga meri sa Allahu A.S. I pari për jatinve është që i pranuar të lutja a gjerusi deri të bën iftar. O dhe drejt dhe ati që ju ka bën pa drejtësi dhe ati që është bon pa drejtësi dhe ati i pranohet lutjeti. Pra udheci si drejt është njëri nga ata që e meriton që ti pranohet luqe e ti nga se ndikimi ti vërehet në qeverisin e ti. Transmeton Muhammed ibn Ali ibn ibn il-Fadl i cili thotë, se kam mendu se atë shumë ka ndikim udheci drejt. Si u i një vendit, kam, se kam mendu se atë që ka në dikim, një u dheqës që qeveris në qeverisje. Vetëm atë ditë kër e kam kuptu dhe kam ledzu për prisat që kanë qenë paranesh. Tha shfletova jetën e mbretit El Walid ibn Abdul Melik. Dhe hasa dhe pash që Walid ibn Abdul Malik ishte njëri nga ata që i u të pash dashuru bujtësia dhe ndërtimi palatëve. Tha varejta dhe njerëzit u patën dashuru më bujtësi dhe ndërtimet palatëve në kone ti. Pas ta i Pastaj tha, shfletova dhe ledzova, jetën e Suleiman ibn Abdul Melikit, Tha pastaj, tha shfletova dhe rezova, jetën e makam si të ti, Suleiman ibn Abdul Melik, tha vërrejta se aj u pat dashuru, ju pat dashuru ushqime e mira, jetë a lukësuzë që pat efekt dhe ndikim dhe të populli qëjë e më vonë, ardh Omer ibn Abdul i cili të cilët i u pa dashuru asketizmi dhe ibadeti. Kjo dukuri pat ndikim të madh të popullit i. Atë kohë tha e kuptova rëndësin e qeverisjes dhe rëndësin e udhejtësave të popujve. Pra u dhejcat, kanë ndikim të madhë. Deri sa thuët, në fjalë të urtra, të urta, a i cili e ka parim në jetën e ti drejtësi, do të qeveris më gjatë. E një fjalë që të rëthuët, a i cili ban drejtësi në qeverisjen e ti, nuk i nduhen ati ndimëtar shumë. Nuk i duhen këshiltar. Për derisa, parim në qeverisin e ti e ka drejtsin. Para të amërë minë khattabi, radiallahu anë. Vjen në Medine, prisi kisras, apo i dërguar i kisras, mbretit të persisë. E lip Omer ibn Khattabin të takon. Ku gjindet palati? Ku gjindi palati Omer ibn Khattabit në Medine? Po ku gjindet dhe Omeri? Ku i ka troprojet, Ku e ka sigurimin? Ku e ka dhe ku e ka? Arritën që ta gjenë Omerin. A e dini vlezër, ku e gjithën Omerin? që të takon të dërguarin e prisit të kisrës, e takuan dhe i gjithën omerin, duke flet në skajt të medines në nëhien e një peme. Kure pa, i dërguari i kisrës omerin, paroje pasiguri, flen omeri, në njën e pejmë ose me dinës. Qëka i tha kisra? Apo i dërguar i kisras? Tha hakimte, tha adilte, fenimte. Ja, Omar. Tha qeverise, banë drejtsinë e qeverisjen tonë, paratë tha ja, Omar, flenë të rahatë në vendin danë. Pra është e vërtet. Sa herë që pa drejtësia të shtohët, brengëdhat dhe të lashtet dhe friga shtohët e prisi zullëm qarë. Sa herë që të mbizotron drejtësia, do të flenë, do të pushonë rehatia në zemrët e qeveritarve. Omer ibn Khattabi nuk ka nevojë për siguri. Nuk ka nevojë për sigurim, nuk ka nevoj për tërproje. Tërproje o merit, siguria o merit, ishte drejtsia. Që vërtet, ku e gjatë që njërzit janë përmalu për një loj drejtsi të tilë. Për atë thotë Amar ibn Asi radiallahu ta'ala anë, një shoku i pengamerit sallallahu alisillem, thotë Melikun Adil kajrun min matarin wabil. U dhejtë si drejtë, ashë maj bereqetë maj mëshirë dhe maj mirë, sesa shi u me bolokë. Dhe ajë cili ban pa drejtësi më shumë, i afrohet dhe shkatrimi ti. Transmeton Wahab ibn Munabba i cili thot: prisi apo dheci i njerëzve. Nëse vetëm mendon të banë pa drejci, Allahu ngrit bereqetin, shton krizën ekonomike në atë vend. Vetëm nëse mendon të banë pa drejci. Allahu thot mbjellë krizat të shumëta në qeverisjen e ti. Thotë Allahu ngritë bereqetin në bujtësi, ngritë Allahu bereqetin, begatin në ekonomi, parbalohet me shumë kriza dhe sfida të ndryshme. Ndësa qeveritari cili vetë mendon të bandrejci, Allahu rikëthen bereqetin dhe begatin ta ndëgjojmë në rëfim të këndshëm, po në që në njëtën kohë të, një të, të quditëshëm. Që, që në rëfim një shoku i pengamerit Allahut, Abdullah ibn Abbas i radi Allahu anë huma, që këtë transmitim në, në e kanë e bunoajmi, të regon Abdullah ibn Abbas për një mbratë të regon për një udhëhec si cili dull prej pallatit të ti, u maskua, u maskua dhe dull të shiqon qeverisjen e ti. Kaloj pra një njëriut që aj posedon të një lopë, kish një lopë. Kë lopë, ja tërheq i vëreqën mbretit qeveritarit u dhehetsi të asaj kohë, e cila lëshon të qumsht sa 30 lopë. Kur e pa po mbreti se kjo lopë shlon qumsht atë shumë, mendoj me vete që amore atë lopë. Pra mendoj, vetëm mendoj të banë drejtësi. Kalon ditën e dytë, mjellet lopa nuk shlon qumsht më te për se sa pesmet lop. E pyç kim bret pronarin zotin e lopës dhe i thot, kjo lopë sot nuk ka kolotur në atë dhe vend që ka kolot gjë, tha jo, kjo lopë, tha ka kolot në atë vend që ka kolot gjë. Tha po përse kjo lopë nuk shloj sot qumsh sa shlo, sa shlo i gjë. Qëka ju përgjëj që ki pranari? Musliman i devoqëm, i cili e kuptoj se ku ashtë të dhe belaja. Thanga se sigurisht mbreti ka mendu që të ma merë këtë lopë. Tha nga për dhe kushtë të tregoj. Thanga se e di se prisi dhe qeveritari nëse e mendon vetëm të bën padrejtësi, Allahu Azza wa Jell e ngrit bereqetin. Atër uli kokën breti dhe tha, nuk do të bëjt padrejtësi e asë këti do të nuk të tja marrë këtë lopë. Erdhe ditën e tretë dhe prezentoj në kohën e mjelis e lopës. E pa që lopa, shlonë qumë shtë 30 lopë e kuptoi mirë mesazhin dhe e kuptoi se vetëm të mendosh të bësh padrejtësi Allahu azza e ngrit për eqetin e ngrit begatin dhe Allahu azza wa jall shton varfëri dhe shton kriza të shumta për këtë arsye transmetohet dhe tregohet se në kohën e Omer ibn Khattabit po shteti islam vetëm nga tokat e Irakut kanë arrit për e në 137 milion ton që e ka shlu toka i Irakut. Kaloj Omer ibn khatabi, vinë prisat një pas njëshëm shumë të venë Hajjaj ibn Yusuf e Thakafiu. Një mbrat i padrejt, drejt, zullum qar i asajkohë. E të pakohët bereqeti i tokës sa asajkohë në 8 milion ton. Kaloj Hajjaj ibn Yusuf e Thakafiu e të venë prisi i drejt Omer ibn Abdulazizi shiqës të ndëruar. A e dini se sa Allahu Azza o Gjell e shtoj bereqetin në kohën e Omer ibn Abdulazizit. Si që kruan historia dhe në rafen të dhanat se për gjdo vit të qeverisje se Omer ibn Abdulazizit nga 30 milion ton është bereqeti. Në vitin e parë 30 milion e në vitin e dit 60 milion ton. Pra toka është depoja Allahut. Dhe Allahu azze o gjel në kohën e drejtsis ngrit bereqetin kohën e pa drejtsis Allahu azze o gjel e shkatron e hum bereqetin dhe shton krizat e një pas një shmëm që të kuptojmë se pse ne e gjindemi në krizën globale ekonomike. Dhe të kuptojmë cila është rrugdalja. Rrugdalja është që të kapemi për drejtësi. Pra të përshkun periudën e Omer ibn Abdulazizit një poet arab dhe thotë, Ja e juha lë meliku, bi salahihi salahal gjemiu, o timrat, me përmisimin tanë janë përmisu të gjithë. Ente zemanu, fejn adilte fe kulluhu ebeden rabiu, ti e koha jonë, ti e bereqeti jonë, nëse bandrejtësi, për ne gjithë një do të jetë pranverë. Gjithashtu në transmitot, si në të kufës, erdhën të memuni dhu ankuan për administratorin e ti që e kisht në kufa. U ankuan nga padrësia e ti. E memuni fillimisht ja këthej dhe i tha, jo, nuk kam pries, nuk kam njëri më të drejtë se aj, po ju keni nderin që e keni filanin. E banor të kufës, ja këthir me munin dhe than, mas i ke të respekt ndaj ati dhe me ndonë se është njeri u ma i drejt, ata her barte atë prej vendit ton që drejtësia dhe bereqeti i ti të përfrinë gjdo vend. Atere u bësjesh me muni dhe tha, atëherë do t'ja ndryshojë e kuptoj me muni se vërtet a njeri nuk vlen të qëndrojnë në atë vend nga se bereqeti ngritet prej ati vendi. Transmetohet me njarje të qëdiqme. Er njeri të një mbrat i, i asajko i qujtur mënsur dhe i tha ja me A ke dëshirë të asjeli një shembul, e pas taj të ta paraces ankesën kërkesën timet e ty, apo të paraces njëherë kërkesën, e pas taj të ta asjeli një shembul. Mbretja sa ku e mënsuri tha në sel shemblin fillimisht e pastaj pyet dhe kërko. Tha ja mënsur tha fmiu përsa është i vogël, tha nëse nëse ka një ankes, tha fmiu përsa është i vogël, nëse kanë dë një ankes, tha i ankoat nonës, nga se fmiu e din se ka mundësin do shta nonë në me ndimu. Tha pasaj rritet pak. Tha këtë rritet fmiu pak, Tha nëse ka ndonjë ankesë, tha pa ja paraqet babës. Nga se mendon se baba është më i fuqishëm se nana. E pastaj tha ku të rritet dhe më i madh. Dhe ka problem më të madh. Tha ja e paraqet ankesën e tij në qeveri ja paracet ankesës ankesën e ti e paracet në qeveri duke ke me mendu se fe qeveria është më e fuqishme se fuqia e babës o ti tha nëse nuk marin masa dhe qeveri tha mundot ta arrin deri te mbreti ta paraqet ankesën e tij te mbreti Es, e, nëse mbreti nuk ja merë parasish, ankesen e ti ja paracet Allahut. Ta ja mensur. Kam një ankes, delit e ti. A do të ma mirësh parasish, apo që ja paracet Allahut. Uli kokën mensuri dhe tha, ur në, paracet e ankesen të ne, do të kemë si kursit e balitë dhe nuna Zot, që a paracisht ankesën Allahut asë së voqel. Pra që vejtari u dhehet si drejt, është që ka frik atë që një është mbitat. Aja është Allahu asë së voqel. Par atë thapën nga meri sallallahu alaihissallem, keni kujdes, runu, nga lucjet e atire që ju ka bënë pa drejtësi, nga se mesmeje dhe atyre nuk ka penges. Një një tras thot për nga meri sallallahu e sërëm që Allahu azdo gjel ka thonë, qoftë ankesa edhe e jo besimtarit. Nëse ju ka bon pa drejtësi, ngritet lark në që el dhe Allahu e merë në konsiderat. Për këtë arsi, Allahu azdo gjel. Me këtë hadith, mesash të këtë gjdo që veritarë mesaj të gjdo pushtetar ju kam prunë në poste që të bëni ndalesën e ankesëve të arrim të unë. Nga se, ankesat nëse arrim të unë janë në konsiderat dhe Allah ozë ju hakmiret në këtë botë dhe në botën e akiretit. Deri sa thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nëse Allahu Azza wa Jell ja jep një post një njeri në këtë bot dhe aj postin e ti e këtë shpërdor Allahu Azza wa Jell ja merë postin e ti nëse e mirë përdor postin e ti Allahu ja zgjat dhe e begaton në ditën e gjikimit Transmetohet gjithashtu që njëri, një njeri i quajtur Selam Selam et Ibn Said. Në kohën e Mansurit vdiç i cili kishte shumë njerëzve borxh. Dhe Mansuri pra mbretja asaj kohe i shkujti administratorit ati, që të tij që qeveriste vendin e ti që të merë borgjin e mbretit nga selëmet e mnisajit. Dhe, fillimisht ta merr borxhin e mbretit e pastaj t'ia ja kthen borxhin të qervë. Kujdestari i ti tij nuk e mor parasysh kërkesën e mbretit Mansur. Po pasurin që pat lënë Selemet ibn Said e ndajti me barazi mes gjithë borxhlive duke konsideru dhe mbretin një borxhli. E pastaj mbreti i tha, përse mu e mu konsiderove si të qertë? tha, sotri bet, Allahu az zë o gjell nuk i don të pa drejtit, po Allahu az zë o gjell i don të drejtit, dhe prej drejtësis është të, të trajtoj si që i trajtoj të gjithë. Që ka tha mënsuri, Allahu tha e mbush tokën me njerë si kurti. Gjithashtu në transmitot që një që i erë të Abdul Melik ibn Marwani e mboni një ankes dhe i tha më ka bon pa drejtësi një i afërmi yty para të kam artë të trokiti derën që të më shijojsh ambëlsiren e drejtsis të ndë. E Abdul Milikim in fillimisht nuk jam mërë parasish. E përsëriti triher e pas i tha, ja Abdul Milikim in Marwan, ne kemi ledzu në të vrat në që i futët, kemi ledzu në të vrat se që veritart, nuk janë pjesë marës në padrejtësi përderi sa nkesët nuk i paraciten. Nëse ankesat ngriten tek ta, tek ata, dhe ata nuk këmarin, masa ndaj, padrejtësis, janë shëqëruës në padrejtësi, atër me atër, Abdul Mirim Kirimërvani tha, ur no, ma paracit nkesën tone, dhe ja shijoj ambëlsiren e drejtësis e islamit. Gjithashtu, nga jeta e ndriqoshme e drejtësisë e udhejtseve, e drejtësisë së këshilës, e drejtësisë së trajtimit qoftë me qeveritar, apo qoftë edhe me të ullët. Në transmitot që një njëri i devoqëm në Egjipt. Në kohë në Ahmed ibn Tolunit, takoj gjallin e Ahmed ibn Tulunit i quajtur Abbas i cili me vete kishë mor një grup muzikanta dhe i të në pallatin Ahmed ibn Tulunit e ki njëri kur i pa këta që hin në pallatin Ahmed ibn Tulunit dhe i pa këta më kate nuk mundi të qëndroj dërkriq. Dhe i mur, dhe ja u i vejglet muzikore. E pas taj Ahmed i Mnituluni, eftoj këtë njeri dhe i tha, tha nuk e din se a i shte gjalli im, tha po, tha i njish në mira basin, dhe e dishta se gjalli ytë. Tha nuk e kishe parasish, tha nuk e kishe parasish, Se ata ishin misafirët e mi, ta po e kishtë ta parasish, se ato janë ishin misafirët e tu. Mirë po, që ka të bajnë kërë se Allahu Azza wa Jell në ka vlerësu dhe në ka trajtu dhe ka thonë Kuran i Kerim. Wal mu'minune, wal mu'minat, pa adhëm e u lija u Besimtartë dhe besimtaretë janë të dashur njëri me tjetrin. Urnojnë të mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Dhe ka thon pejgamberi Allahut, nuk respektohet udhëheci nëse të urnon në mëkat. Uli kokën Ahmed ibn Tuluni dhe tha Allahu të dhasht bereqet vazhdo në këtë ruk. Gjdo më që shef, rënoj dhe largoj, pas shpinës të onde më kemu ta këthiha ishin ata të cilët e kuptua në rëndësin e drejtsis, rëndësin e udhejqës së drejtë. Transmetohet gjithashtu nga Omer ibn Abdulazizi, i cili një ditë që ndronë një një qitet të shamit në qitetin Humus. Erë njeri me një ankes prej se largu, dhe ju drejtu Omer ibn Abdulazizit dhe tha, kam një ankes, o pris muslimanve, dhe kam arë prej vendit të larkët për këtë ankes. Zbriti pej devës Omer ibn Abdulazizit dhe i tha, prej nga Vjeno filan, tha jam banori e jemenit, vim prej qitetit në atën. Atëre i dulë për para omin Abdul, Abdul Azizi për që a fojit dhe tha, vërtes ankesa e kanë në konsiderat dhe vërtet ke u thu një u thim të larkët. Ta pra urno, qëfar ankesi ke? Tha njerin nga qivirtar të tu, më ka bën pa drejtësi dhe më ka shkoqit një haktimin. Atëherë, Omer ibn Abdullazizi, atëherë, Omer ibn Abdullazizi, i tha, qëfar haku, qëfar të drejtë ka kamorë, jasë qëjaroj një riu. Dhe Omer Abdullazizi me njëherë, e mu shkresën, dhe ja drejtojër orëve të ibnë Muhammedit, i cili që veristë ke kë adinin. Dhe i tha, por së të arritë ke njeri me ke shkresë, ta mirsh në konsiderat ankesën e ti dhe që këthesh hakun drejtsin sa më shpejt. Falemdroj njeri ju Omer ibn Abdulazizin e Omer ibn Abdulazizi tha mos nëzitohën, ndalu. Tha vartet te ke uthtu një uthtim të madhë për këtë ankesë. Dhe sigurisht që ke bën shpenzime dhe harxhime në udhtimin tan. Dhe të sigurisht që i plonos dhe i ke rask dhe i lodh në këtë ankesë. Për atë të logaritja jo, Omer ibn Abdulaziz i sa mund shpenzimet e tij të jenë bën në këtë ankesë dhe në këtë udhtim dolën 11 dinar ja dha Omer Ibni Abdulaziz një mot dinar dhe tha publikoje shpërndaje se Omer Ibni Abdulaziz për ankesa që i paraqet në ju pagun dhe harxhimet e rrugës dhe ja pagun gjersën dhe ja pagun lodhjet dhe raskapiqet nga se Omer Ibni Abdulaziz ka frikë që në qeverisin e ti po bëhat pa drejtësi e aj nuk pëdinë ka fri Komer ibn Abdul Aziz. Se ndoshta dikush priton apo ndikush s'ka mu s'posedon shpenzimet e rrugës që të paracet ankesën të udhejt si drejt. Pra ja omar. Vërtet, i ke lodhur ato të cilët të më kombin apo vinë në pushtet si kur ki qenë ti i ke lodh ato të cilët kanë për të trashigu. Dhe ku është Omer ibn Abdulaziz? Çet ne të strehohemi në hijen e drejtësisë të tij e të jetë më meritori të strehohet në hijen e Arshit Allahu ta zotë. Dhe një gjarje më e qëtëdiqme. Që këndodh me gjikacin e ndëlusit, e Spanjës së sotme. Sheikhul Islamin, hoxha e Islamit, Muhammed ibn Bashiri, i cili ishte kadiu gjikatsin kohën e Hakim ibn Hisham ibn Abdulrahman al-Dakhiliut. Ishte gjikats nën në pushtetin e tij. Aja i Hakem ibn i Shamit, pra aja i Mbretit, e kish një padi. Dhe aja i Mbretit shpresonte, pasi që, që ka di u gjikaci anë pushtetin, qeverisje në Hakem ibn i Shamit, sigurisht që do të gjenje letësime. Mirë po, Mohamed ibn i Beshir ishte një i kaci drejtë. U dhejtë si drejtë e donë të drejci. I qitin gjikat, agjën e mbretit dhe me njën të varfër të muslimanëve. Edhe i tha, Muhammed ibn Beshiri, agjës e mbretit, tha që ndro bashk me këtë të varfërin. Dhe nuk kam dëshirë që ta fliqë qësë fjale para se të pysë e radha që të flet. E pyet Muhammed ibn Bashir dhe i thot: "Ke argument për atë të cilën akuzosh? Ke fakte? Ke dëshmi që ta demantosh atë që të kërkojnë?" Tha: "Nuk kam." Për momentin, po do të gjej. Dull për gjikatës, agja i hakem një shamit që të shkon të mbreti dhe thot, a e din ti se vërtet une nuk i kam hak filonit? Mbreti pohon dhe thot po, e di, fort mirë që nuk i ke as një hak ka ti. Tha pra më dëshmo pran Gjikacit Muhammed ibn Bashir, nga se Muhammed ibn Bashir nuk po toleron. Pa i prun dëshmi. Tha unë do të kisha dëshmu me gjithë qef, mirë po kam frik, se dëshmin ti me Muhammed ibn Bashir nuk e pranon dhe dëshmin të ande nuk e pranon, dhe dëshmin time nuk e pranon. Ta po, a ka dikush që dëshmon, i sielën didjetar, pra në mbretit dhe mbretit dëshmon, e shkruan dëshmin e ti. Ta urnoj jepja, Muhammedin Beshirin, mi po kam frikë, se dëshmin e mbretit, gjikaci si nuk e pranon. Shkon a i hakem në shamit, në gjikat, e para dëshmin e mbretit, që të refozon me njëherë Muhammedi Beshiri dhe thot, dëshmin e ti nuk e pranoj. Atere oqë, i mbreti thot, o gjalliv lau tim, largoje këtë gjikac, i cili nuk e pranon dëshmin e mbretit. Thot, Allahu të falt. A largohet Muhammedi Mli Beshiri, që drejtësia e ti në kasjollë reha ti e pas i përfundoj gjikata, Muhammed i Beshiri thot, a dini përse nuk e pranova dëshmin e mbretit, jo që dëshojnë në dëshmin e mbretit, vëllahi, as një përqin nuk, dësh... nuk dëshojnë në dëshmin e mbretit, mirë po u deshte këti muslimonit të shkret me i thonë, a e pranon dëshmin e mbretit, e cili musliman ka fuqi, që ta refuzon dëshmin e mbretit. Për këtë arsije, gjikatë Muhammed ibn Beshir nuk mund të pranon dëshmin e mbretit nga se kam frikë që njerës që janë në në e në mbretit prej frigës së mbretit ndoshta nuk kanë mundësi që ta demantojnë dhe ta refuzojnë dëshmin e mbretit. Për atë dhe gjikatësi nuk ka guzim ta pranon dëshmin e mbrajtit. Këto ishin disa njarje që në rafen historia. Dhe këte janë shumë të pakta ka shumë gjarje të shumë ta, që jetuan besimtar dhe ustrehuan në në qeverisjen e drejt. Pra mërë mëritor të strehot në në e arshit Allah të zogjel është u dheheci i drejt. Kje është loj i parë, prej loj, kje është i parë nga njerëzit të cilët do të strehonë në hien e arshit Allah u të zogjel. E në misionit arshëm, do të jetoj me lojit qera, me lojit qera të njerëzve që cilët gjithashtu do të strehonë në ditën e gjikimit në hien e arshit Allah u të zogjel. Allahu, نامون نسوفت تيمي دا برياتيرا دالي نمسون تارشم يلا منام كيديسن اللهوت والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته